Mirë se erdhët të dashur shigjetarë në Letrat Rrëfejnë, unë jam Diana dhe do bëjmë një mesazh për ju. Ë pavarësia. Shigjetarë jeni në një fazë ku duhet të ndiqni rrugën e juaj pa u ndjerë fajtor që nuk përshtatet me pritshmërinë e të tjerëve. Kjo letër tregon pavarësi. Kjo letër tregon pavarësi, intuitë të fortë dhe aftësi shëruese. Prania jote në fakt shigjetar ndikon më shumë se sa je duke e kuptuar. Duhet të keni kujdes të mos shpërndani energjinë duke u përpjekur t'i kënaqni të gjithë. Të mos dyshoni në ndjenjat e juaja edhe kur duken të ndryshme nga të tjerët. Të mos e humbasni lirinë për siguri të rreme. Ec sipas instinktit tënd. Zgjidh pavarësinë, vendos kufij dhe mos u krahaso. As sot dhe as kurrë, as kurrë, asnjëherë me të tjerët. Shigjetari lulëzon vetëm atëherë kur ndjek rrugën e vet.